Atëherë do të kalojmë të dashur miq tek veprat që ne kemi përzgjedhur për këtë pjesë të parë të episodit 79 të programit tonë dhe do ta fillojmë me një vepër nga autori Nexhmedin Zajmi dhe pikërisht me një portret. Nëna Çame quhet në fakt kjo vepër, Vaj në Kanavat, se viteve 60, një vepër relativisht e vjetër me përmasa 45 dhe 35 cm që ne propozojmë atë me çmimin fillestar 5.000 euro. E, në fakt, Nexhmedin Zajmi ka lindur në Trebishtë, qarkut të Dibrës. Në vitin 31 kanë ndjekur shkollën profesionale amerikane në Tiranë, më pas ai ka studiuar në Rom, në Akademinë e Arteve të Bukur aty, ku është diplomuar në vitin 1943. Pas kthimit në Shqipëri në 44-ën, ka dhënë mësim në Liceun Jordan Misja, Akademinë Jordan Misja dhe më pas në Akademinë e Arteve të Bukura, atëherë Instituti i Lartë i Arteve Figurative. Deri në vitin 1969, një pjesë e pikturës së tij sigurisht që i përket kategorisë së realizmit socialist, por ai do të mbahet mend veçanërisht për portretet e tij të veçanta, portretet e rënd, portretet shpresë, portretet me detaje, portretet që tregojnë çdo pjesë, çdo por të fytyrës atyre personazheve që e ka zgjedhur, personazhe të thjeshtë, personazhe të përditshme, ashtu sikurse ne kemi zgjedhur këtë Nën Çame, një vepër të viteve 60 nga i madhi Nexhmedin Zajmi, prezantuar disa herë në programin ton, por për herë të parë me një portret. Genci. Ne nuk është hera e parë që prezantojmë të madhin Nexhmedin Zajmi. Mos harrojmë që ashtu siç e theksua dhe ju, formuar në Akademinë e Romës, me një profesor si që është Carlo Siviero, do i kërkoja ndjesë dhe publikut, pas i herën e fundit kur bëm këtë prezentim, në vënd thoja që nga Carlo Siviero është studentë Carlo Siviero ka qenë profesor Zajmi, por njëkohësisht edhe i madhi Kel Kodheli dhe unë gabimisht thash Kaceli, domethënë që është i shkollës franceze. Dhe ai një autor me kontribute të jashtëzakonshme në artin shqiptar, sidomos vitet 50-60, ndërkohë që profesor Zajmi të them të drejtën, nuk ndihem komod kur më thonë që është autor realist, që do ka pasur, që ka përfaqësuar realizëm socialist, sepse po të shohim veprat e tij, ato kanë një frym që të kujtojnë shkollën italiane dhe një farë mënyrë edhe një dritë hyjnore, të cila të jep një disa influenca nga ato veprat që kemi parë nga mjeshtri italian me tema religjioze. Mm-hmm. Pra domethënë është një farë mënyrë dhe kjo duhet studiuar natyrisht nga studiosit, ndërkohë që kemi edhe një fazë të dytë ku ai ka pikturuar pastaj shumë i çlirë, siç është dhe piktura në fjalë ku ai është zhveshur nga ato influencat akademike dhe mundohet të jetë drejt për drejt i çlirës duke dalë jashtë mësimeve ose më saktë jashtë influencës së akademisë, ndërkohësisht kemi dhe ato, prandaj kemi edhe një fazë të tij ku ai ka operuar me ato veprat që quhen në thojzat realizëm socialist, siç është për shembull Tre Minatorët, që është një vepër e për mendimin tim nga më të mira të asaj periudhe. Po flasim jo vetëm të tijat, po njëkohësisht edhe të artit vizual shqiptar, dhe që nëse 200 vite nga sot do flitet për artin vizual shqiptar, ajo do të jetë një nga veprat të cilat do jetë tek 10 më të mirat, pa diskutim. Ndërkohë që tek siç e thash, se kthehemi tek vepra që kemi këtu, është një portret i cili është mbajtur me një frym, është duket që është një kompozim të jetë korrekt dhe e ka mbajtur me tre tonalitete, ku kemi sfondi që e ka mbajtur me jeshile të thellë, të errët, ku duket që për ta bërë sa më të thellë i ka hedhur pak të zezë, po ndonjë kusht një fragment fare të vogël të kuqes që e bër akoma më të thellë si jeshile, dhe ndërkohë pastaj që e silueton të tërën me të errët, ku do t'i japi edhe një lloj dramaciteti, do t'i të krijojë një lloj dramaciteti, sidomos me trekëndshin që kemi vizatimin poshtë, pastaj rritet si trekëndsh lart, dhe mund të them që më tepër ka luajtur me aspektin kompozicional dhe efektin grafik. Dhe më pas portretin e ka mbajtur, si ta them, si paksa fluid, madje të jep dhe idenë sikur e shef mbrapa një xhami akulli. Mundohet që tjetë sa më i shkrifët, mundohet që të japi, si që thash, kryesore për të ka qenë ndërtimi i një tensioni dramatik në ndërtimin e këtij portreti. Okej, okay, vepra ka shenjat e kohës. It's an old lady, është në fakt një zonjë në mosh, por edhe vetë vepra në vetvete është një zonjë në mosh, sepse sigurisht që kanë kaluar shumë kohë. Mirë, Genci, taçi fundit, fjalia që është e mirë vizatuar, ndihet penelata se si lëviz, është shumë e shkrifët si vepër.
pa diskutim dhe po ta shofësh dhe drita në këtë rast, po të shofësh drita është organizuar nga lartë. Mm-hmm. Duke si kur burimi dritës, duhet kuptojmë dhe këtë që kur bënd një piktur, për herë do shofësh ku do jetë burimi dritës. Si organizuar në këtë rast, burimin e dritës e ka marrë nga lartë që i bie tek mm-hmm. balli, tek flokë dhe më pas tek gjoksi. Duke mbajtur në hije një pjesë të poshtë gushës për t'i dhënë akoha më tepër një theksë grafik dhe po ta shofësh penelatat janë shumë të sigurta dhe është më tepër e vizatuar në një mënyrë shumë koncize për t'i dhënë dhe njëkohësisht për t'i dhënë edhe atë tensionin dramatik aq më tepër siç e thatë. Mos harrojmë që vepra është bërë në fund viteve 60, rreth 20 vite mbasi kemi pasur eksodin e dytë çam në Shqipëri. Të falenderoj Geci. Të falenderoj Nexhmedin Zajmi, zonja dhe zotrinë, një sill për herë të tretë.